tani koha është për një bisedë tjetër në studio. E me të vërtetë unë kam një mysafire shumë të veçantë. Ajo jo vetëm që është e njohur për publikun shqiptar, por dhe për publikun turk. Ajo ka marrë pjesë në shumë seriale të ndryshme në Turqi, por që për më shumë do të na tregoj vetë ajo. Përshëndetje Umrum. Përshëndetje Era. Faleminderit shumë që e ke pranuar ftesën dhe me të vërtetë kam kënaqësinë më të pas në studio për me diskutuar shumë gjëra dhe po duam të komplimentu, po dukesh shumë bukur dhe je shumë e bukur. Faleminderit shumë edhe ti shumë e bukurie. Faleminderit që jam këtë ben me ti. Faleminderit shumë Umrum. Për mja u qaru kritikuze, besoj që të njohin pjesa më e madhe, por ti je turke, por e flet gjuhën shqipe. Po. Okej. Okay. Para se me kalu te kjo pjesa për serialin që ke marr pjesë për ardhjën tënde në Kosovë, ti je në shkollën The British School of Kosovo apo jo? Po. Tregom si po kalën atje, sa ka qenë e vështirë kur kjo ardhë nga Turqia në Kosovë, me kalu mirë me shokët. Tregom pak ç'po kalën. Po me të vërtetën, unë që një vjetë jam në British School of Kosovo, se kur jam martë hirtë parë në Kosovë, jam konë në Elena Gjik, edhe u konë shkolla turke, edhe u konë ma letë për mu, por tani kam shku në shkollë në Zenet, tani atje kam mësur në gjonë Shqipe, edhe tash jam në British School of Kosovo, edhe kaloj kotë shumë mirë edhe marë sëmëtorët kështë të për mirë. Sa ka qenë vështirë për ty kur kjo ardhë nga Turqia me mësu gjuhën shqipe dhe me u përshtat me pjesën tjetër të shoqëve dhe të shokëve? Po, u kom pak vështirë se s'kom di gjuhën, qaq e dënë s'kom di të heqë. Edhe kur kom ardhë në Kosovë, më isha me kuptu njerëz edhe kështu me folë. Edhe për me kuptu edhe me folë u kom nëjë një vjetë, kështu me folë, me kuptu një mujë. Okej, okay. Po Umrum, të regom para sa viteve jo ardhë në Kosovë dhe qështë ndodhe që ti nga Turqia me ardhë në Kosovë me jetu? Po, unë që jam 4 vjetë në Kosovë, që jam ardhë në këto është për shkak biznesit bobit të, se bobi jam gjithë vike në Kosovë për punën, biznesin e vetë, dhe me familja kemi thënë që me ardhë në këto, a dhe me jetu në Kosovë. Po, të regom sa të pëlqenë Kosova? Pëlqen më shumë se Turqia? Po, unë e du shumë Kosovën, kështu adin, tash jam më bo kosovare, ama po, më pëlqen të i përshumë. Pëlqen shumë. Okej, okay, shumë bukur. Tash dalim e të kjo pjesa në Turqi. Ti ke marrë pjesë në shumë seriale, por nga i seriali që të njonë është Zonja Fazilet dhe të bia, po. Apo jo? Po. Ti ke qenë në vajza e dikujt me sa e di në atë serial, apo jo? Të regëm pak për eksperiencen, ti ke qenë dhe shumë e vogël atëherë. Po. Ka qenë e vështirë për ty me marrë në një serial ku është shiku shumë, të regëm pak për eksperiencen të ndë. Po, jam kënë me moshë 5 veqare dhe jam kënë me moshë të vogël dhe e kam pas rolin mos me folë dhe me qaqë moshë pak u kënë e fështirë. Në televizor do keqë është letë, ama po. S'keqë është letë se edhe me moshë 5 veqare. Edhe po me këtë senën e kam po me dëshirën tamë, për që ata edhe s'ke naj. Po, si kanë qenë raportet e tua mes aktorve që kanë qenë më të mëdhaj si ti? Janë konë raportet të për mirë, se këta më kanë kalzu që është më konë aktore, se këta në konë më i madhe se one, dhe më kanë kalzu adën mos me këshur kamerën, këta më kanë kalzu. Po, për... me cilin nga aktoret ke kaluar më së mirë, të themi? Janë dy, janë Demetos Demir dhe Afra Saraçollo. Okay. Në është me emër nuk e njofni, po me aktoret që luin në Turki e njofni. Okej, okay. Ndalimi të kjo aktoria e fundit, që e përmente është Afra, po jo? Po. Ku është dhe tashmë me serialin e sajtë fundit që është shumë e njërë? Po. Cilat kanë qina ato këshillat e saj që ajo ti ka jep, që për me qenë ti një aktore sa më e mirë? Po, këshilla vetë u konë Afrës që për shambull, në kur jam bo aktores, kom ditë me këshur kamerën, për shambull, së më kanë kalzu kërkësh, a me këshur kamerën a jo, edhe Afra më kalzu ke që mos me këshur kamerën, a dinë me jetu rolin edhe o konë këshila vetë. Po, Umrum, përveç që këti seriali, ke marrë pjesë edhe në serialet të tjera. Po. Të regom se ki dëshirë ende me vazhdu këtë ndrën tënde që ke ende besoj për aktrimen? Po, është,
puna jem, është për që ata po du me vazhdu gjithë, edhe nësë po du me nalë. Po, kush është një aktor që te ke si frymëzim, si inspirim, që thjesht një me ki dëshirë me shku në hapa të ti? Ose të saj? Mundët mu kënë paka Profesora Qollë edhe Demeti, këto dyja të përzime, se janë aktore të e për të mira për mu, se edhe me këta jam kom lujtë, edhe për që ata i kësha dash që, ajde në kësha pas dëshirë, mu kënë naj aktore kur rritë, na si ato. Ti umërëm tashmë në kohë të fundit, me të vërtet ke marrë një vëmendje gojgjatë madhe nga gjithë njerëzit, apo jo? Po. Qështë ka bu me undi kjo vëmendje që ta ka njep gjithë, që ti kjo arë nga Turqia në Kosovë, që e fletë shumë bukur gjuhën Shqipe, dhe kur krejtë shokët edhe shoqët e tua e din që ti ke qenë aktore. Të rëgëm pak për këtë pjesën. Po, kur jam marrë në herë të marrë Kosovë, s'kom dhe që ketë kam e më njoftu mu, edhe ajden, se jam pe Turki, s'kom dhe që e këqyrën filmat turke, që shumë Kosovë, e kur jam marrë, shokë shoqët mija, ketë më kanë thonë aja aktore që ki lujtë, edhe unë njëm që di se s'kom dhe. Thjeshtu ka do kë... Interesant. Interesant edhe që nuk e ke fritë fare. Po. Okej, po të regom më umërume dhe për këtë pjesën tjetër në Turqi, sa e njofti, sa të ka njofti njerëzit e tjerë, qësh ka qenë pjesa e vëmendjes në Turqi? Po, Turqi më kanë njoftu kogja shumë njerëz, ama unë e pomenoj që ma shumë se jashtë Turqis më kanë njoftu, se për shambull se është në Kosova që më kanë njoftu, ama edhe në Turqi më kanë njoftu pëllot për serialet Fazilitet. Okej, po normalisht, puna që e bënd ti kërkon shumë angazhim, apo jo? Po. Sa ka qenë familja afër teje, sa atë kam përkra familja, sa ka qenë e lodhshme për familjen? Po, për këtë punu këtë mami jam gjithmonë e mrapa me jadën, edhe gjithmonë mami më ka kalzu që ka me butë, ajden, për që ata mami pak u kënë për këtë punë. E ke pas gjithmonë mamin mrapa teja, apo jo? Po. Shumë bukur umërum, po unë kisha pas dëshirë si një vajze sukses me që jeti që i ke realizua në rëndë tënde, mi a jep një mesaj kritë të mive që pëndjekin. Qa kështë dërshme? Për aktor, aktrimet. Për aktrimin ose për qka dushte? Kisha thonë që edhe këta me ndi që të punë për më kënë aktore, edhe nëse e dojnë këtë punë pëse mësë më kënë aktore që për dojnë edhe këta. Shumë e vërtet, unë falenderoj shumë më rumë që ke gjithë ko edhe pse ke qenë mësim dhe gjithë e ko me arë në emisionin Rikin Dimerën dhe më nga të regu krejtë gjërat që vendosë më nga i të pusat. Po, hiqë pasani, falenderoj shumë. Falenderit edhe njerë. E kurse tani, koa është për një rubrik tjetër, ku ne gjithë dojavë kuptojmë për fëmirin e tyre të personajëve publike. E shojmë bashkë se kush ka qenë këtë javë në rubrikën një shëtitje me erën.